Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin Allahut, më shiruesit, më shirëbërësit. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira, begatit Allahu Gjellëshanuhu qofshin bju. Të dashur vlezër besimtar të ndëruara motra. Njeriu në përgjithsi e besimtari në veçanti duhet që ta shfrytëzoj kohën në mënyrën më të mirë të mundshme. Zoti gjithësisë disa periudha kohore i ka veçuar me begati e mirësi të mëdha nga disa periudha tjera. Andaj, ai kërkon që ne të jemi vigjilent, duke adhuruar, madhuruar dhe duke bërë vepra e punë të mira me të cilat Zoti është i kënaqur. Ne ndodhemi në ditën e parë të muajit Dhulhijje, që është muaji i 12 sipas kalendarit Hijri. Allahu Gjallashanu në Kuranin Famëlart thot, Bismillahirrahmanirrahim, wal fajr, wal layali al-ashr, wal shaf'i wal watr. Me emrin Allahut, mëshiruesit, mëshirëbërësit, betohem në agimin, betohem në 10 netët, betohem në çiftin dhe tekun. Komentuesit e Kuranit kanë rënë dakord se Zoti Gjithësisë betohet pikërisht në 10 ditët e netët e muajit Dhulhijje. Andaj, çifti është dita e Kurban Bajramit, ndërsa teku është dita e Arafatit. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Nuk ka periudhë kohore që Zoti shpërblen më së shumti për veprat e mira sesa në 10 ditët e muajit Dhulhijje." Andaj, shpeshtojeni fjalët La ilaha illallah, Allahu akbar, elhamdulillah, madhërojeni Allahun Gjellëshanuhu për të fituar kënaqësinë dhe mirësi të Zotit të Gjithësisë. Ndërsa, sa i përket ditës së Arafatit, haxhileret të cilët janë duke kryer kushtin e 5 të fesë islame, profeti alayhi salatu wasalam ka thënë El-Hajju Arafa, haxhi është Arafati. Andaj, të gjithë dalin në Arafat duke i drejtuar Allahu Gjellëshanuhu lutje për t'i falur e për t'i mëshiruar. Profeti alayhi salatu wasalam ka thënë, nuk ka ditë tjetër që Zoti Gjithësisë liron më së shumti njerëz nga zjarmi i xhehenemit sesa në ditën e Arafatit. Ndërsa në një hadith tjetër thot, ai i cili agjëron ditën e Arafatit, Allahu Gjellëshanuhu do t'ia fal gjunahet e vitit të kaluar dhe vitit që vjen. Andaj vlezër të dashur besimtar, të ndëruara motra, le të shfrytëzojmë këto ditë duke ditur se Allahu Gjellëshanuhu pikërisht në ditën e Arafatit zbret në qiellin e dunjas. Ashtu siç kur jemi në namaz, në pozicionin e sejdës, jemi më afër Zotit të Gjithësisë, edhe në këtë ditë Allahu Gjellëshanuhu është afër robërve të Tij dhe i mëshiron e i fal. Një ditë, një çifut erdhi tek Hazreti Omer ibn al-Khattabi, udhëheqësi muslimanëve dhe i tha: "O udhëheqësi muslimanëve, në librin tuaj, në Kur'anin, ndodhet një ajet që në qoftë se do të na kishte zbritur neve, ne atë ditë do ta shpallnim fest." Dhe Hazreti Omeri e pyeti se për cilin ajet e kishte fjalën. Dhe çifuti i recitoi ajetin ku Allahu Gjallëshanuhu në surën Maide, ajeti i 3 thot: "Sot e përsosa për ju fen tuaj dhe plotsova dhuntin time ndaj jush, zgjodha Islamin për fe." Hazreti Omeri ju drejtua çifutit dhe tha: "Unë e di kohën dhe vendin kur ka zbritur ky ajet. Ky ajet ka zbritur në Arafat, në ditën e Xumaa, kur profeti sallallahu alaihi wasallam po ju fliste besimtarve rreth vlerës dhe rëndësisë së vendit dhe kohës në të cilën ndodhen." Andaj, vlezër të dashur besimtar, të nderuara motra, le të mundohemi që të shfrytëzojmë këto ditë me agjërim, me lexim Kurani, me dhikër, le të jemi prej atyre të cilët do të kërkojmë kënaqësinë Allahu Gjellëshanuhu. Ne të cilët nuk jemi në vendet e shejta, nuk jemi mysafir të Allahut në Mekën e Bekuar, profeti alayhi salatu wasalam na ka dhënë një sihariq të madh, ku thot: "Ai i cili e fal namazin e sabahut me xhamat, pastaj qëndron në vendin e ti të faljes, duke bërë dhikër, duke madhruar Allahun Gjallëshanuhu deri në lindjen e diellit, më pas fal 2 rekat namaz të paradites,
Allahu Jalla Shanhu ja shkuan sevap, shpërblim, sikur të ketë kryer haxhin së bashku me umrën. Andaj, vëllezër të dashur besimtar, të ndëruara motra, të mundohemi që të bëjmë sa më shumë vepra të mira, që të shpëtojmë nga dënimi i zjarmit dhe që të na shpërblej Allahu Xhallal Shanuhu me Xhennetul Firdaus. Lusim Allahu Xhallal Shanuhu që gjithë haxhilerëve t'u apranoj haxhin e tyre, t'u apranoj lutjet e tyre. Lusim Zotin e Gjithësisë që edhe neve të na mundsoj që të vizitojmë Mekën e Bekuar, të jemi misafir të Allahu Xhallal Shanuhu dhe të kryejmë kushtin e pestë të Islamit. Qofshin në mbrojtjen e Allahu Xhallal Shanuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.